E, dhe si doli te imja. Që do thot kjo? Jo, po e mendova, po e mendoja dhe çfarë. Sepse nuk, e di pse nuk më bën sens mu. Dy veta më në një note? Se ka ca njerëz që duhet dalin përpara këtu. Ke mendu ndonjëherë që mund të jetë edhe kështu? Neve na kanë thënë kështu. Po del e kundërta. Ju veni. Aha. Ah, prit! Mendoja çfarë? Pronto? Hi, I recently placed an order Oh, with your yeah! company, but one of the items I ordered is missing from the package. Can Sorry, sir. Okay. No, I am busy now. I'm talking something with my friends. S'ka të bëjë të Good night. Thank you for your call. Call me later, please. After 3 minutes. Thank you. Bye bye. Kiss. Mua. Dëgjo, edhe telefonata u largua, po edhe unë i thash që jam e zënë me shokët e mi edhe më telefonon pas 3 minutash. S'bët llafe. S'bët llafe.